35 qytetarë mbeten plagosur pas përplasjeve para parlamentit. Protestuesit thyen kordonin e forcave të rendit, garda hedh gaz, 15 mbështetës të opozitës shoqërohen në polici. Opozita e bashkuar protestë për 4 orë në shesh. Gjatë marshimit rrethohet kryeministria dhe parlamenti. Basha u flet në anglisht ndërkombëtarëve. Nuk ka stabilitet pa demokraci. Rama i përgjigjet opozitës nga Berati, nuk preket qeveria e mandatuar nga vota e qytetarëve. Kryebashkiaku Velia i reagon nga Tirana, protesta e opozitës ditë e shëmtuar për kryeqytetin. Ekzekutohet me armë 62 vjeçari në Tiranë. Haxhi Batinozi nga Fieri po shëtiste me djalin në momentin kur u qellua me armë. 2 autorë të maskuar u larguan me motor nga vendi ngjarjes. Një ditë pas masakrës me 49 viktima në Zelandën e Re, besimtarët rikthehen në xhamin ku ndodhi sulmi me armë. Kryeministri e vendit do të rishikojmë ligjin për armët. Mirëmbrëma, mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve në Radio Televizionin Ora. Një 62 vjeçar është vrarë pas ditën e sotme në zonën e liçenit artificial në Tiranë. Viktima, i cili mësohet se është nga Fieri, është qelluar nga 2 persona të maskuar që kanë lëvizur me një motor dhe pas atentatit janë larguar nga vendi ngjarjes. Gazetari i televizionit Ora Besar Bajraktara ndodhet në vend ngjarje dhe do të na përcjell më shumë detaje. Mirëmbrëma Besar, çfarë të dhënash ka nga hetimi i ngjarjes? Mirëmbrëma. Policia e cili mbriti në ngjarje nisi hetimet për vrasjen e 62 vjeçarit Haxhi Batinozi, i cili është ekzekutuar me 3 pluma, para ka të pasur të paktën 3 plagë në trupin e tij ku është i gjendur i pajet nga policia e Tiranës. Nga të dhënat e para që kemi mësuar, dyshohet se është një konflikt i kohëve të fundit i 62 vjeçarit me personat të cilët e kanë ekzekutuar, të cilët tashmë janë shpallur në kërkim nga policia e Tiranës. Mësohet që edhe të dyshuarit kryesor për vrasjen e 62 vjeçarit janë nga qyteti i Fierit, ndërsa janë larguar në këmbë me pasi kanë marrë një motor dhe janë larguar nga vendi i ngjarjes. Siç duket, terreni ka qenë mjaft i favorshëm për të larguar me këmbë dhe pastaj me motor, pasi është një pjesë e rrugës e cila përdoret për aktivitete sportive nga qytetarët e kryeqytetit. Pra siç e thash, viktima dyshohet se ka pasur konflikte të kohëve të fundit, pasi kemi mësuar që edhe gjatë kohës së diktaturës 62 vjeçari Batinozi ka qenë i dënuar politik me dy dënime, njërin dënim me 10 vite për veprën agitacion dhe propagandë dhe 21 vite të tjera heqje lirie dhe humbjen e drejtës elektorale për 5 vjet për veprën e territorit në bashkëpunim, dënim ky i kombinuar. Pra, viktima në momentin e ekzekutimit ka qenë së bashku me djalin e tij dhe më para kur është ekzekutuar ka qenë së bashku me djalin e tij. Policia e Tiranës e ka shoqëruar djalin e tij në drejtorin vendore të kryeqytetit si person, si dëshmitar okular në vendit të ngjarjes, ndërsa mësohet se janë pyetur edhe persona të tjerë të cilët mund të kenë dijeni ose mund të kenë shikuar autorët e dyshuar të vrasjes. Autorët e dyshuar të vrasjes mësohet që kanë qenë të maskuar me kapele, gjë që e bën edhe pak të vështirë identifikimin e këtyre autorëve të dyshuar. Në vendit e ngjarjes policia bëri dhe kontrollet e intensishme të zonës për të bërë të mundur zbardhjen e ndonjë prove të mundshme të cilën mund të çonte në identifikimin e autorëve të dyshuar. Besar, për të gjitha këto detaje që ndave me ne. Do të flasim për protestën e opozitës. Gazi lotjellës është rikthyer sërish në protestën e sotme. Marshimi i opozitës drejt selisë së parlamentit ka përfunduar me një përplasje me forcat e gardës të gjendura të papërgatitura. Gjithçka ka dalë nga kontrolli në vetëm pak minuta kur forcat e rendit kanë ndërhyrë edhe me ujë me presion. Disa persona kanë pësuar lëndime për shkak të lëndës së hedhur për shpërndarjen e turmës, ndërsa nga kjo situatë nuk kanë shpëtuar as vetë efektivët. Presidenti Ilir Meta, i cili më herët ndërpreu vizitën në Azerbajxhan pas ngjarjeve tek parlamenti, bëri thirrje që palët të ruajnë qetësinë. Garda dhe forcat e rendit janë gjendur të papërgatitur për marshimin e opozitës para selisë së parlamentit. Me mbritjen e grupit të parë, u shfaq një numër i vogël i forcave të rendit të vendosura para godinës. Në përplasjen e parë, disa prej pjesëmarrësve kanë arritur të thyen gardhin. Por përgjigjja ka qenë me gaz lotjellës. Forcat
e ndërhyrjes së shpejtë dhe automjetet që hedhin ujin me presion janë nisur menjëherë drejt kuvendit, por kanë hasur me rezistencën e protestuesve të vendosur tek pedonalja, të cilët u ulën në shesh për të mos lejuar kalimin. Gazi lotësjellës ka sjellë shpërndarjen e turmës, ndërsa është përdorur dhe uji me presion për të zhbllokuar rrugën. Për shkak të gazit të përdorur në masë, disa prej protestuesve kanë mbetur të lënduar. Në ndihmë ka ardhur dhe autoambulanca. Edhe efektiv të policisë janë ndjerë në vështirësi ndaj dhe është kërkuar marrja e ndihmës së parë. Qendresa ka bërë që ndaj protestuesve të hidhet sasi e madhe e gazit lotësjellës, për këtë shkak në spital ka marrë ndihmën e parë dhe nën kryetari i PD-se Edi Rama. Por edhe disa persona të tjerë. Për shkak të situatës, presidenti Ilir Meta ka ndërprer vizitën në Azerbajxhan, ndërsa ka ndjekur zhvillimet përmes transmetimit për mediat. Në një deklaratë për shtyp, ai u ka bërë thirrje palëve të ruajnë qetësinë dhe u kërkoi të evitojnë konfrontimet dhe të qëndrojnë larg provokimeve. Bulevardi i dëshmorët e kombit është mbushur nga mbështetësit e opozitës, të cilët kërkuan largimin e kryeministrit Edi Rama dhe zgjedhje të parakohshme. Monika Kryemadhi ka theksuar se Rama tashmë po kërkon kryeministrin e qeverisë tranzitore, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha është shprehur se protestat nuk do të ndalen, ato do të jenë kudo. Protesta e opozitës, e cila nisi në orën 11 së shtunës, ka zgjatur rreth 4 orë. Mijëra pjesëmarrës nga rrethet dhe nga Tirana ju bashkuan thirrjes së opozitës. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha dhe ajo e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi janë nisur prej selive të tyre drejt selisë së kryeministrisë. Monika Kryemadhi deklaroi se qeverisë Rama po i vjen fundi dhe kryeministri po përgatitet për pasardhësin e tij në krye të kabinetit. Po përgatitet për zgjedhjet parakohshme, biles po përgatitet edhe për kandidatin për kryeministër. Qeverisë tjetër, por ky nuk është problemi ynë. Ky nuk është problemi ynë. Ky është problemi i zotit Rama. Problemi ynë është hapja e negociatave që Shqipëria të jetë një vend në Bashkimin Evropian. Pas bashkimit në shesh, opozita vendosi që të ndryshojë formën e protestës. Së bashku me mbështetësit, Basha e Kryemadhi marshuan për 2 herë rreth kryeministrisë. Në shesh nuk munguan as shashkat dhe tymueset, por pa incidente të rënda. Pas konsultimeve, protesta ka marrë një kthes të papritur. Protestuesit kanë marshuar në sheshin Skënderbej për të ndalur më pas përpara parlamentit. Përpara parlamentit, protestuesit kanë tentuar që të rrëzojnë gardin rrethues, dhe kjo ka bërë që policia të ndërhyjë me gaz dhe ujë me presion. Marshimi i Bashës nuk ka ndalur as këtu. Së bashku me mbështetësit ka rrethuar edhe parlamentin për t'u drejtuar selisë së PD-se. Kreu i opozitës e mbylli protestën duke paralajmëruar se do të vjojnë që të protestojnë deri në rrëzimin e qeverisë. Vazhdon e do të vazhdoj. Ne do të vazhdojmë të betejë në çdo qytet, në çdo lagje, në çdo rrugë, në çdo shtëpi, në çdo fshat vendit tonë. Derisa ta çlirojmë Shqipërinë nga krimi. Basha dha edhe një mesazh për ndërkombëtarët. No stability without democracy. Nuk ka stabilitet pa demokraci. No stability without equality before the law. Pas mbylljes së protestës së opozitës, policia e shtetit ka nisur hetime duke shoqëruar 10 persona në komisariatet e kryeqytetit. Mes të shoqëruarve është edhe ish deputeti i Partisë Demokratike të qarkut të Fierit, Luan Baçi. Ai tha se u njoftuan nga qytetarët për kontrollet dhe dhunimet që po kryente policia dhe pasi shkoi në mbrojtjet banorëve të Fierit, djali i tij u gjakos dhe u shoqërua në polici. Policia e shtetit e konsideroi të palishme zhvendosjen e protestës para parlamentit duke theksuar se nuk kishte dhënë leje. Policia e Tiranës dhe drejtoritë e tjera në rrethe kanë shoqëruar 10 qytetarë të akuzuar për akte të dhunës gjatë protestës së opozitës tek parlamenti. Mes personave të shoqëruar është edhe ish deputeti i qarkut Fierit, Luan Baçi. Ky i fundit pasi u mbaj disa orë në drejtorinë e Tiranës, tha se policia ka ushtruar dhunë ndaj djalit të tij dhe banorëve të Fierit. Përfusi me forcë, me të shtyrë, në moment kthej kokën dhe pash djalin të gjakosur, dhe policia e kishte mbërthyer për ta futur makinë. Vajte aty dhe kush e goditi. Nuk tregoni kush e goditi, nuk e dim sa ne ka godit njëri, po e kanë marrë të tjerët. Pastaj më bënë mua shoqërim dhe mbajtën shoqëruar brenda dhe tashti kanë bërë edhe raport shërbimi për kundërshtim të forcave të rendit.
Tani po vazhdojnë me manipulimet e tyre, marrin urdhra gjithmonë urdhra politik, se sa herë që mirën në pyetje dilin në korridor për të folur në telefon se si do të vazhdonin mënyrën e pyetjes. Pakur pas mbylljes së protestës ka reaguar edhe policia e shtetit në një deklarat ku thuhet se Tubimi para parlamentit është mbajtur në kundërshtim me ligjin pasi nuk kishte dhënë leje. Policia pretendoi se janë lënduar 3 punonjës të saj, ndërsa edhe mes protestuesve pati të lënduar. Pas shoqërimit të më shumë se 15 qytetarëve në drejtorinë e policisë së kryeqytetit, kanë mbritur dhe punonjës policie të rrethave, të cilët po ndihmojnë me pamjet filmike për identifikimin e protestuesve që dyshohet se kanë shkaktuar dhunë ndaj uniformave blu. Pas analizimit pamjeve filmike në kamerat e vendosura te kryeministria, por edhe para parlamentit, pritet ketë edhe shoqërime të tjera në radhët e protestuesve. Ministri i Brendshëm Sandërleshaj reagoi në Twitter duke thënë se policia e shtetit u vu në shënjesër të dhunës, ndërsa në policinë e Tiranës ishte i pranishëm dhe drejtori i përgjithshëm i policisë Ardi Veliaj. Ky i fundit pas protestës ka vizituar në spitale dhe efektivët e rendit të lënduar gjatë përleshjes me protestuesit, të cilëve u ka shprehur mbështetjen e tij. Policia po vazhdon hetimet për incidentet në protestën e opozitës, me 10 persona janë shoqëruar deri tani, ndërkohë veprimet hetimore vazhdojnë. Për të rejat më të fundit do të kemi një lidhje me gazetaren Keti Banushi, e cila ndodhet pranë drejtorisë policisë së Tiranës. Mirëmbrëma Keti, çfarë po ndodh në këto momente tek drejtoria e policisë së Tiranës? Mirëmbrëma Besa. Atyre, nga raportimi i fundit, numri të proceduarve të paktën për protestën ka shkuar në 25, janë 25 persona të proceduar, ndërkohë që vijon marrja në pyetje e tyre. Por gjithashtu të paktën policia ka lënë të lirë disa që kanë qenë persona të mitur, një ndër tyre është edhe djali kryetarit të Partisë Demokratike të Fierit, Bruno Baçi, i cili u lirua pak minuta më parë, por gjithsesi ai do të ndiqet në gjendje të lirë. Deri tani kemi mësuar që janë prerë 6 fletareste, ndërkohë që vijon marrja në pyetje e personave të arrestuar. Pra, gjatë gjithë natës së sotme, besoj se policia do të vijojë marrje në pyetje të personave që kanë ndaluar, gjithashtu dhe për zbardhjen e pamjeve filmike për arrestimin ose shoqërimin e personave të tjerë. Deri në këto momente, këto janë të dhënat e fundit të paktën nga drejtoria e policisë së Tiranës, ku vazhdojnë të qëndrojnë mbështetësit dhe familjarët e personave që janë të arrestuar, pasi nga sa kemi marrë mësuar, disa prej tyre janë nga rrethet, nuk janë nga Tirana, janë shumë pak të shoqëruar ose të arrestuar nga Tirana, pjesa më e madhe e tyre janë nga rrethet. Faleminderit Keti për gjitha këto detaje që ndave me ne. Besa. Larg çështjeve të mëdha të politikës, për shumë qytetarë të thjesht, protesta e opozitës të shtunën ishte një mënyrë për të shprehur revoltën për problematikat e jetës së përditshme. Qytetarë pjesëmarrës në Tubim thanë se dolën në shesh për shkak të pamundësisë për të ushqyer familjet. Të tjerë ankohen për nivelin e lartë të papunësisë, ndërsa mbështetësit e opozitës fajsojnë qeverinë për korrupsionin dhe lidhje me krimin. Jam pa bukë, jam pa lekë, shikoj, kam marrë bukën me vete. 2 vesh të zjera, thua Edi Ramës e 2 copa bukë. S'kam lekë. Tubimi të shtunës nuk ishte vetëm protesta e kauzave të mëdha të politikës, ishte edhe shprehja e qytetarëve të thjesht, të cilët bulevardi para kryeministrisë i bashkoi për të njëjtat arsye, ato ekonomike. Kjo është protestë ekonomike. Nuk kena asnjë lidhje me politikën. Po thjesht në pikën e hallit. Unë jam veti 8 frymë, nuk kam asnjë punë. Aktualisht, domethënë, jam në qelë të hapur. Sepse na ka vajtur ku nuk mban më. Kam 2 fëmijë të rritur, pa punë, nuk i pagoj dot të drejtën e studimit sepse dhe na kanë hequr dhe nga puna. Jam vetëm me një rrogë. Domethënë diskutojmë bukën. 2019, bukë. Kërkojmë bukë. Shumë syresh erdhën nga zona të largëta drejt Tiranës në emër të fëmijëve e të afërmëve që për shkak të papunësisë janë detyruar të largohen jashtë vendit. Janë gjithë njerëzit që pse na kanë ikë çunet jashtë. Një orë paguhen në Gjermani me 10 deri 15 euro. E çfarë, edhe unë që mi vjetën shkomendje me ikë. Ndërsa protestuesit simpatizant të partive të opozitës ishin në unison me liderët e PD-se dhe LSI-se, duke kërkuar largimin e qeverisë për shkak të krimit dhe korrupsionit. Rama largohu, larg duart nga ky popull, larg duart nga ky vend. Mos ta detyroj popullin të vuajë dhe të ngrihet për ditë këto, se ne do të ngrihemi për ditë, deri ditën e fundit që ai do të largohet.
Qytetarët u shprehën se ishin të përgatitur të qëndronin gjatë para kryeministrisë, edhe pse protesta zgjati vetëm 4 orë. Sërish protesta e opozitës së bashkuar ka marrë vëmendjen e mediave ndërkombëtare. Associated Press shkruan se mbështetësit e Partisë Demokratike u mblodhën përpara kryeministrisë për të kërkuar rrëzimin e qeverisë dhe zgjedhjet parakoshme. Protesta e opozitës në Tiranë ka marrë sërish vëmendjen e mediave ndërkombëtare si Associated Press, The Washington Post, New York Times, Fox News, Zëri i Amerikës, ndërsa agjencia ndërkombëtare lajmeve Reuters ka transmetuar pamjet live gjatë Tubimit me titullin Mira në shesh kundër qeverisë. Associated Press shkruan se mbështetësit e Partisë Demokratike u mblodhën përpara kryeministrisë për të kërkuar rrëzimin e qeverisë dhe zgjedhje të parakoshme. Protestuesit dhe liderët e opozitës akuzojnë qeverinë për korrupsion dhe lidhje me krimin e organizuar, thekson agjencia ndërkombëtare e lajmeve. Duke ju referuar Associated Press, The Washington Post raporton se opozita e cila ka djegur mandatet refuzon të dialogojë me Ramën duke kërkuar një qeveri tranzitore për të përgatitur zgjedhjet parakoshme. Zëri i Amerikës ka përshkruar edhe tensionet e krijuara përpara godinës së parlamentit. Në Shqipëri, policia përdori gazin lotësjellës pasi një grup manifestuesish të opozitës tentoi të çante kordonin e sigurisë në hyrje të selisë së parlamentit, ku opozita u grumbullua pas marshimit të saj rreth godinës së qeverisë, thekson Zëri i Amerikës. Edhe Deutsche Welle përqendrohet tek tensionet që ndodhen para kuvendit duke përshkruar edhe rrethimin simbolik që opozita u bërë institucioneve në marshimin e saj. Manifestimi i opozitës është pasqyruar edhe në mediat italiane. Agjencia italiane e lajmeve ANSA thekson se autoritetet shqiptare angazhuan 1800 agent, vendosën kamera të sigurisë dhe fortifikuan dyert dhe dritaret e kryeministrisë për shkaqe sigurie. Ndërkaq, të gjitha mediat ndërkombëtare raportojnë paralajmërimet e delegacionit të Bashkimit Evropian dhe ambasadës së SBA-ve ndaj opozitës për të shmangur përdorimin e dhunës. Shqipëria do të ketë një muze rakie në Korçë dhe një muze vere në Berat. Kryeministri Edi Rama i bëri publike këto projekte gjatë një takimi me një operator turistik në Berat. Ndërsa ju përgjigje dhe protestës së opozitës, Rama ripërsëriti edhe një herë se ka besimin e popullit dhe do të respektojë mandatet. Në një kohë që opozita nisi protestën përpara kryeministrisë, kreu i qeverisë Edi Rama zhvillonte një takim me operator turistik në Berat. Nga qyteti 1-1 dritareve, ai deklaroi se për të tërhequr më shumë turistë do të ndërtohet një muze vere në Berat dhe një rakie në Korçë. Por përtej kësaj, kryeministri ktheu edhe një përgjigje opozitës, duke ripërsëritur se qeveria është votë besuar deri në 2021. Korçë ke vendosur të ndërtojë muzeun kombëtar të rakisë. Jemi duke diskutuar dhe kjo do kërkoj një tryezë veçantë me këta konkurrentët e verës për të ndërtuar një muze të verës shqiptare në Berat. Qeveria nuk preket, shumica e qeverisë nuk preket. Se nuk është një mur që i bie edhe e shëm. Rama nuk kurseu edhe ironit për djegjen e mandatave. Nuk është se na e bëjnë më të lehtë me partnerët tanë europian procesin që duhet kurorëzojmë për të hapur negociata. Ju japin argument atyre që s'duan, që të thonë juve s'keni as minimumin e maturisë. Juve jeni akoma në epokën e gurit politik, se s'keni mësuar akoma që mandati i popullit nuk digjet, nuk ekziston, nuk e ka bërë askush, se njeh historia. Nuk e njeh. Vendet kanë kaluar çuditëra, po këtë gjë nuk e kanë bërë. Aty ka pasi parlament si ikën, të djeg mandati, po i ku shkon. Gjatë të gjitha protestave që ka zhvilluar opozita, kreu i qeverisë ka zgjedhur që të mos qëndrojë në Tiranë, duke zhvilluar njëkohësisht aktivitete në bashki të ndryshme, në kuadër të turit Bashkia që duam. Të dielën lini makinën në shtëpi dhe bëuni pjesë e 50 aktiviteteve që Bashkia ka organizuar për festimin e ditës së verës. Drejtoresha e promovimit Julinda Dhame tregon agjendën e aktiviteteve. Bashkia e Tiranës ka organizuar një agjendë të ngjeshur aktivitetesh ditën e diel për festimin e ditës së verës. Kryetari i Bashkisë Erion Veliaj, duke folur për organizimin, ka komentuar edhe protestën e opozitës. S'mund ta mohoj, sot kishim një ditë shëmtuar. Fatmirësisht s'pash asnjë qytetar nga Tirana, edhe unë besoj që ata njerëz që vërtet e duan qytetin,
jo vetëm nuk pusin një lule, por nuk përqafojnë dhunën. Pavarësisht nëse janë të majtë ose të djathtë, duan që gjërat shkojnë përpara, duan që partia e tyre kryesore të jetë familja e tyre, mirëqenia e familjes tyre, gëzimi i fëmijëve të tyre. Drejtoresha e promovimit të qytetit në Bashkinë e Tiranës, Julinda Dhame, ftoi qytetarët që t'i lënë makinat në shtëpi dhe t'i bashkohen 50 aktiviteteve festive. Ditën e diel, që në orën 9 të mëngjesit do të fillohen aktivitetet shumëta në sheshin Skënderbej, në bulevardin Dëshmorët e Kombit, në sheshin Nën Terezat, e pjesa e bllokut, e parku i liçenit artificial. Nisi me aktivitetet shumëta për fëmijë në sheshin Skënderbej, ku do ketë përveç koncerteve, teatri kukullave, do jetë një panajër i gjelbër për fëmijë, eduko fëmijët me mjedisin, do ketë aktivitetet shumëta për të rinj, lorat popullore dhe kthimi në traditë. Aktivitetet do të zhvillohen edhe në parkun Rinia për të vijuar më pas me një koncert hip-hop e muzikë latine në pjesën pranë godinës së kryeministrisë, ku protagonistë do të jenë vetë qytetarët, të cilët mund t'i bashkohen kërcimtarëve profesionistë. Muzika do të i shoqërojë kryeqytetasit edhe në zonën e ish-bllokut, ndërkohë që për të gjithë ata që do t'i drejtohen kodrave të liçenit artificial, Bashkia e Tiranës ka organizuar koncerte, panajire dhe kampionate të ndryshme. Gjykata e Shkodrës la në burg pa afat 12 personat arrestuar për dhënien e parave me fajde me interes 20% në javë. Pas një seance maraton të nisur që prej orëve të paradites, prokuroria ka paraqitur provat e saj për fshirje dhe 10 biseda të përgjuara të personave të arrestuar. Organi akuzës kërkoi mbajtjen në burg të 12 të dyshuarve. Gjykata e Shkodrës ka rikonfirmuar masat e sigurisë duke lënë në arrest me burg 12 persona të arrestuar në kuadër të operacionit të koduar Maranaj si pjesë e një grupi që jepnin fajde me interes deri në 20% në javë. Seanca maraton është zhvilluar me dyert të mbyllura prej orës 9 të mëngjesit të së shtunës deri pas orës 18, e kryesuar nga gjyqtare Ermira Dedja dhe prokurore Ariola Prençi. Organi akuzës i qëndroi kërkesës për t'i lënë në burg të 12 shtetasit e arrestuar, ku si provë paraqiti përgjimet e të pandeurve nga një prej denoncuesve. Në sallë folën edhe vetë akuzuarit e avokatët mbrojtës. Mësohet se ata i kanë mohuar akuzat. Nuk kemi dhënë para me fajde, por vetëm para borxh, duke patur parasysh marrëdhëniet shoqërore dhe miqësitë familjare që kishim me djemtë e ish-prefektit Paulin Radovani. Ne parat i kemi dhënë duke menduar se ato janë një familje biznesmenësh dhe do të na i kthenin, por asnjëherë me fajde. Kemi folur edhe me djemtë e tij dhe ata e kanë mohuar të gjithë këtë që po ndodh, prandaj ne kërkojmë që Radovani të denoncojë kërcënuesit e vërtet ndaj tij. Nuk kemi asnjë lidhje, kërkojmë të lihemi të lirë. Mësohet të jenë shprehur disa nga të pandeurit në sallën e gjyqit. Avokatët, duke paraqitur provat e tyre dhe duke parashtruar argumentat mbrojtës, kanë kërkuar që klientët e tyre të mos mbahen në burg, por në një mas tjetër sigurie. Kërkesa e tyre nuk është pranuar nga gjykata, e cila ka lënë në fuqi vendimin që ishte marrë më herët për këta shtetas, atë të arrestit me burg. Gjatë operacionit u sekuestruan rreth 500.000 euro prona të luajtshme të paluajtshme. Denoncimi për këtë çështje mësohet se është bërë nga ish-nën prefekti i Vlorës Paulin Radovani, pas një takimi që ai ka pasur me kryeministrin Edi Rama, ku ka kërkuar mbrojtje para se të kallëzonte skemën e fajdeve në Shkodër. Besimtarët ndjen të friksuar të kthehen në xhami një ditë pas sulmit në